6-vjeçari Blerd Kuqi nga Lutuglava e Pejës, si vjet është dashur të ullet në bangat e klasës e parë, por për shkak të sëmundjes që ka, ai nuk komunikon e as nuk ecën dot. Prindërit e Blerdit, që të dy të papunë, shprehen shumë të shqetësuar për fatin e djalit të tyre, i cili është diagnostifikuar nga një sëmundje rëndë, ndërkaq që për trajtimin e tij jashtë vendit kërkohet një shumë e konsiderueshme e mjeteve financiare. Nëna e Blerdit Lëndita thot se deri më tash janë mbledhur gjysma mjeteve të nevojshme. Unë i kam tre fëmijë, një qikë e dy djalë. Ky Blerdi është një i dytë, ka një sëmundje së tronë. Djali nga që moshën që ka 6 vjet që ka bo me një gusht, ne kemi pa të shpresa se muajin shtator të vazhdim klasën e parë, po për dhe sa djali është në moshë të vogël, po kemi shpresa se ka shërim. Ne kemi arritë shumë në dejnë 17.000 euro, gati të arfu shumë 18.000 euro. Pra më dhe bëjmë lutje, nana Blerdi, që të lutëm të gjithë të mota dhe vlazën, ku do që t'jeni, sa do që t'keni mundësi, me mdimu edhe shumë në mbetë. Nëna Blerdit falënderon të gjithë ata që kontribuan deri më tash dhe shpreson se do të plotësohen shuma e paraprakisht për mjekim dhe dëshira prej nëne për të parë në këmbë djalin e saj.